Numra me zgjedhë Po, po, numrat janë, po legjitimiteti i demokracisë fitohet në votë. Në votë, vetë Vetëvendosja, po, që kjo jashtëzakonisht ka ma shumë se dyta treta. Nuk po më intereson sa vota, i kom më jo, intereson sa vota, i kom fitu në publik. Që s'ti intereson ty nuk e zhban demokraci. Ka fitu 99%. Interesimi A ka legitimitet? Interesimi yt edhe... A ka legitimitet me vota? A ka pos? Po, krahasim pa lidhje është. Interesimi apo mos interesimi yt Halil nuk e zhban faktin që Vetëvendosja jo, nuk e ka votën demokratike sa i dyti dhe i treti ma shumë. Urdhro, e dëgjojmë Matoshin. Shiko. Co replike. Me legjitimu në shekullin 21. Po hajde të legjitimoj. Vetëm pak, vetëm pak, gash, gash, gash. Jo, s'flasim dhe ma. Urdhro. Absolutisht. Halil. Legjun mu e shpjujt e Albin Kurti këtu le të bojnë zhurmë edhe në po quhena. Jo, Sinqerisht. Jo, nuk, këtu nuk kemi spiuna ne këtu. Jo, po nuk shkosh, unë jo. Si e tha, spiuna? Tri herë u munova me fol, nuk um la me fol. Po, s'ka lidhje kjo se, se s'ka lidhje kjo se nuk që kanë ndërhy, unë ja ndala fjalën, thashë se ke fjalën ti. e Republikës po shumë i dashtun kushtrim. Nuk na shkon ti vendosim mbiemra, I dashtun kushtrim. Halil. Kushtetuta e Republikës Kosovës e kërkon... Këtu për një gjë jam i sigurt. Mos u nervozo tani, dëgjon pak mu. Se unë po flas qetësisht. Këtu një gjë e, e kam sigurt se në studion e Politikos vijnë njerëz me mendimin e vet. Edhe njerëz që kanë integritet. Që ku kum bojtu në mendim të hujnë qitu? Po jo, po them, në studion e Politikos vinë gjithë. Po ai po bën në mendim të hujnë që s'mendon që ashtu. Jo, jo. Jo, jam sigur bukën që jo, jam shumë i sigurt që ti e, men, e mendon, e ke mendimin tënd, sikundër që edhe zoti Gashi e ka mendimin jo, e vet. Jo, ai e citon liderin e tij. Po, më fal. E ka ku e ka citu liderin e vet? Unë nuk kam lider të cilin e po. citoj. Vetëm pak se citat. Po me ka citu. Edhe i kum thonë mos cito. Po citatet, citatet, citatet nuk janë ndaluara Halil. Varet çfarë konteksti. A jemi këtu me citu, me lexu jo. Biblën, djalli? Jo, apo po, jemi me thonë analizën tonë? Jo, varet çfarë konteksti, po, po them citatet nuk janë ndaluara. Djallit ku i konvenon e citon Biblën. Madje kolumnet e tua ti ke goxha shumë citate Halil. Dhe shumë mirë që i ke. Se edhe dëshmon një lloj një lloj.